I dërguari i Shteteve të Bashkuara për bisedim me Kosovë-Serbi Gabriel Escobar ka thënë se Josep Borrell me Miroslav Lajçi kanë paraqitur tre hapa të thjeshtë për çështën e situatës në veri. Hapi i parë është largimi njerëzve nga rruga, tha Escobar. Si hap të dytë, thot ai, kryetarët e komunave nuk duhet të shkojnë në zyrë, çka shkakton reagim të serbëve. Diplomati amerikan foli për mediat kroate. Ai thot se serbët duhet të marrin pjesë pa kushte në zgjedhjet e reja, duke rrezuar kështu kushtin e vendosur nga Beogradi për largimin e policëve së Kosovës nga zona. Në këto dy palë nuk e pranojnë planin e BE-s. Në shqetësimet e konfliktit mund të ketë një krizë dhe më të madhe, u shpreh ai. Zyrtari amerikan kërkoi që palët të zbatojnë marrëveshjen e orit, për të cilën rënë dakord për para firmosur atë. Escobar thekson se marrëveshja krijon kushtet e duhura për vijimin e rrugës së integrimit për të dyja vendet, si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë.